Klubi i futbollit Vllaznia po lëviz në ditët e fundit kësaj mërkatë të verës, kështu këtë hënë klubi Shkodra nga njoftuar se pjesë e ekipit është dhe futbollisti brazilian Bruno Gomes de Oliveira. Conceição bëhet fjalë për 27-vjeçar i cili luan në repartin e sulmit. Gomes vjen tek skuadra Vllaznis pas dy sezonit të fundit që ka luajtur në Portugali me ekipin nacional. Me sos sulmuesi ka firmosur një kontratë një vjeçar me klubin e Vllaznis me detyrë rinovimi edhe për një vit tjetër. Ai shihet si zëvendësuesi Bekim Balaj në majtë të sulmit, por këtë hënë klubi Vllaznia njoftoi edhe për rikthimin në shtëpitë e mbrojtësit Dritmir Beci. Mbrojtësi i Shkodran pas disa sezonesh në ekipe ndryshme së fundit Skënderbeu, tani do jetë pjesë e Vllaznis. 27-vjeçari ka firmosur për një sezon me Kuqiblut me drejtë shtyrë edhe për një sezon tjetër. Tashmë vetë për dorëpan nëse mërkati është mbytur me këto dy afrime apo do ketë një afrim tjetër deri me 31 gusht. Kujtëm se Vllaznia ka nisur me fitore sezonin e kampionatit shqiptar, duke mposhtur në shtëpi 3-1 ekipin e Kukësit. Në javën e dytë të kampionatit do të luajë me Erzinin e Shijakut.